Spari duhet ju falenderoj gjithë mediat që keni bërë një punë të jashtëzakonshme, duke vazhduar mbulimin non-stop, dhe që do të vazhdoni për orët e arshme derisa numërimit mbarojë. Siç e dimë të gjithë, qendrat e para që numërohen janë qendra të cilat janë përcaktuara nga Partia në Pushtet dhe favorizojnë historikisht Partinë në Pushtet. Thënë kjo, Partia Socialiste ka humbur thellë numrin e votave të numëruara në Tiranë, në zonat e mbyllura përmet në Kërcyrën me Maliaj, kudo ku janë hapur këto kuti, të cilat faktikisht ishin shënuar, sistemi është bërë i tillë që të nisit me kutit ku gjoja PS-ja do të ishte më mirë, kemi të bëjmë një humbje të thellë të Partisë Socialiste dhe një fitore apo një rritje, po mirë themi, të numrit të votave për Partinë Demokratike, për koalicionin për ndryshim. Ky është fillimi. Pas kutive që shpresonin t'i kishin bastion, po ku qartësisht janë ndëshkuar, si që ishte zona 10 në Tiranë, ku Partia Demokratike ka një rritje prej 30% dhe PS-ja një rënje prej 200 votash, apo në zonën e Memalijaj, Kërcyrë, Përmet, ku po kështu janë ndëshkuar qartësisht nga qytetarët, do të vi edhe radha e kutive tjera. Pare o që është qartë, si drita djelit është, deri sa janë ndëshkuar në ato që i konsideronin bastione, ne presim që vota për ndryshim të vazhdoj dhe fitoria e aleancës për ndryshim të konfirmohet në gjithë vendin. Çfarë është e rëndësishme tani është që ata që e din fare mirë se me projeksionet aktuale, se çfarë i pret në kutitë e tjera, ti lën lojrat, janë ata që kanë bllokuar numrimin në Kamëzën pas Kuqan, janë ata që përpiqen të bllokojnë numrimin në Durrës e kudo tjetër, le të vazhdojnë numrimin, sepse vullneti popullit është në kuti. Ndaj thirrja ime, ndaj çdo numërusi dhe çdo komisioneri është, vazhdoni punën si pas ligjit, me përgjegjësi, me seriozitet, vullneti popullit është në ato kuti, numërimi do të bëhet në mënyrë strikte dhe rigoroze si pas ligjit, dhe unë jam i bindur.